shikues të nderuar, asalamu alaykum. Mirë se takohemi së bashku në emisionin Kolazh Javor tashmë me terminin e ri nga ora 21. Në këtë emision ne do të sjellim përmbledhjen e të gjitha atyre emisioneve që janë transmetuar gjatë javës në Pis TV. Besimi ndërmjet arsyes dhe bestitnive është emisioni që filloi javën me çrast hoj Agim Bekiri foli për ditën e fundit. Ditë kjo në të cilën njerëzit do të dalin para Zotit që t'i japin llogari për veprat e tyre që i kanë punuar gjatë jetës. Ditë që do të jetë shumë e gjatë. Të shohim për bletën e parë. Në Kur'an vërem se besimi në ditën e ahiretit ose të themi me fjalë tjera në gjuhën shqipe, besimi në ditën e fundit në këtë dunja. Besimi se një ditë do të përfundojnë ditët. Do të vijë Kiameti dhe njerëzit kjo tokë dhe gjithësia do të shkatërrohen dhe sërish pas e Allahu të të kreve dhe, dhe njerëzit do të rinjallin, është, i është vër një, një theks i veçan në Kur'an anë këti kushtit të besimit. Edhe atë në për, me, metodat të ndryshme, edhe atë në përmjet dhe me thonë në mënyrave të ndryshme, qofta e duke përmen për shemë për gjdo gjë, Allahu s'pa në huet zakonisht e, krahas besimit në Allahun, e përmen të dhe besimin në ahiretin. Thot, për shemë në një ajet kuranor në surën Bekare, dhalike ju a dhubihi, men kane ju minu billahi wal jomil akhir. Me këto ligje, këto porosit e zotit, këshillohet a i cili beson Allahun dhe ditën ahiretit. Kemi përshimë Allah jetin tjetër kura nërë, ku Allah usmanë hua të rëthot, ja ju helledhina amenu, Allaha wa ati u Rasule wa ulu lë minkum, fa in të fi shein, fa ila Allahi wa Rasuli, in kuntum të billahi wa ljaumi l'akhir. O ju që keni besuar, bindjoni Allahut bindjuni edhe të dërguarit të tij Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe për gjegjësve tuaj që janë dietarë dhe udhëheqësit. e thot Allahu subhanahu wa taala: Nëse ziheni, nëse ndodh që të keni mos pajtim për ndonjë çështje, atëherë mos pajtimin tuaj kthejeni te Allahu dhe i dërguari i tij, nëse besoni Allahun dhe ditën ahiretit. e ditën ahiretit. Besimi në ditën e ahiretit përfshin një sër çështjesh të besimit. Besimi në ditën e ahiretit përfshin në vetë besimi në shenjat e kiametit. Do të thon për këtu. Besimi në atë se të të vdesim dhe do të kem dhe do të, të kalojmë jetën e varrit. Pastaj besimi se do të ringjallemi. Pastaj besimi se do të ë eksponohemi përpara gjykatës më të drejtë, që është Allahu subhanahu. Besimi në regjistrat e veprave që do të shpërndahen. Besimi në llogarin. Besimi në matjen peshorës që do të vëndohen ditën e Kiametit. Ditë. Pastaj besimi në ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shëfatin pastaj besimi në do të thonë në hauzin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që do të jetë një burim i madh do të thonë me një ujë do të thonë të veçantë pastaj besimi do të thonë se njerëzit do të ndahen dhe përfundimisht do të vendoh, vendosen në vendbanimet e tyre ose në xhenetin e Allahut që është vendbanimi i njerëzve të devotshëm, që është shtëpia e përhershme e begative ose në xhehenemin Allahu na mbroft, që është vendbanimi i njerëzve të këqij dhe kundërshtues dhe mos përfillës të fjalëve të Allahut subhanahu ose të fesë Allahu subhanahu në përgjithësi. Do të thonë të gjitha këto i përfshin besimin në ditën e ahiretit do të zbresin e regjistrat. Në thonë, e veprave të njerët që kanë shënuar dy me leket, e, e nderuar kiramun ke ati bin. Në thonë, ata që me, me e anës e krahu të tjatë dhe krahu të majtë të cilë kanë regjistruar gjithdo vepr të mira apo të keqe që i ka bërë robi Allahut subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Dikujt për njerëzve, kjo regjistrë i cili do, do të leshot nga qieli, do të vinë nga ana e djathtë, dikujt do të vinë nga ana e majtë që janë para lajmrime. Ati që i vinë nga ana e majt, do të thonë është se faktikisht veprat e tij të mira i kanë i kanë janë më shumë se sa veprat, se sa gabimet e tij ose veprat e këqija. Dhe ai do të jetë prej të lumturve. Ati ati që do të vi regjistri i veprave të tij nga ana e djathtë fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra kitabiyya fa dallahu subhanahu wa ta'ala min surah ati që do të vi, do të thonë regjistri nga ana e, e, djathtë. Do do të bërtet. Edhe do thotë shikoni, lexoni librin tim. Inni tu anni mulaqin hisabia. E kam ditë se do ta mrin këtë ditë. Ku do të jap llogari para Allahut subhanahu wa taala, do ta gjetë mirën që e kam bë. Fa huwa fi 'ayshati radia. Ai do të jetë në një jetë të të kënaqshme, fi jannatin 'alia në një xhenet të lartë. Kutufu ha danje, pëmët atë janë afer, të kapshme. Wa <clears throat> emma men utje kitabë hu bishimali, ati që i vjen libri nga anë e majtë. Fe e kulu ja lejtë një lem kitabje, do të të ah, si kur fare të mos më kishtë ardhë kire regjistër. për arsye se ati do të shese ai ka bër keq. Dhe e keqja e tij është shumë më e madhe, e ka e ka mundur dhe e ka fituar të mirën e tij. <të>, të martën në emisionin duke kërkuar përgjigje, kishim një tëftuar i cili për herë të parë ishte në studion ton. Fjala është për Hoxha Zen Bardhoshi, i cili u dha përgjigje shikuesve tanë që na kishin shkruar në redaksin ton. Ju ftoj tani të, të ndjekim përmbledhjen e këtyre përgjigjeve. <të> ky ka bër shir, ka bër kufër, sepse ë jo një besimtar që nuk mund të besojë në një teori, ajo nuk është teori, ajo është një prall ose një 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 broçkull. E, teoria e evolucionit nuk është nuk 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 qëndron në asnjë aspekt më sot edhe vetë shkencëtarët, perëndimorë kanë hedhë poshtë ata, ma madje këto zbulimet e reja që nuk kanë qenë kohën e Darwinit, siç është kodi gjenetik, është ADN-a pra këto gjëra që janë zbuluar sot në kohën e sotshme, e kanë hedhë me fjalë, nuk nuk bëhet fjalë më, kjo është një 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 prallë, kupton, një mashtrim me, i pastër edhe është turpa, kupton që jo jo një musliman, po edhe një tjetër njerëj me fjalën që s'ka lidhje as me me fe, nuk mund të besojmë në një në një prall, apo do kjo është një thjesht një prall. Ë për sa i përket gjykimit të personit që beson në të ka bërë ai mohim të Zotit, po ai bën mohim të Zotit, sepse ë Zoti na ka informuar ne për prejardhin e njeriu, edhe ajo është prej Dheu e ka krijuar njeriu Ademin, njeriu e parë. ë ne i dim me fjalë për yardhin besimtarët muslimanët e dim për e njeriu. Po kështu dhe fetët tjera, kretë me fjanë në, në këtë pajtojme, me fjanë në përputhën gjitha që prejardja e gjithë njerëzë është nga Ademi dhe ademin në e kreve nga Balta. Pa njëri që një person që beson kështu, ka më huar Zodin, ka më huar Kuranin, pra ka më huar fejnë. Kjo është mos besimtar në qofë beson një teori të tjilë. Po, qëfar si dhe duhet të kenë njërësit ndaj dajtë Duhet të, të nga i, apo që të mundohen të sjedhin argumentet fetare që ta vindin? Në marisht që duhet të sjedhin argumentet fetare dhe argumentet shkenësore sot shushirë zodit janë të, të shumë ta. Vë njërës pra prej shkenëstarve të cilët nuk kanë lidi fare me islamin. E, kanë sjedhë argumentet të, të, të mjaftushme, që në mënyrë kategorike hedhin poshtë një teori të tillë. Nuk është teori, kjo është turp të thuhet teori, ma kjo është prall. Sepse sot është zbuluar me fjalë ADN-ja që nuk mund të ketë evolim të të të, të gjallësave, ai njeriu ashtu siç ka qenë fillimisht njeriu është njeriu pavarësisht me fjalë për ngjasimet që mund të ketë me fjalë në në formë në paraqitjen e jashtme me disa kafsh siç janë shimpanzet apo ë, eh? por sa ato kanë kodin gjenetik të tyre, njëri u ka të ty, peshku ka dveten, veden, pra, gjera, so të vetën, zogu të vetën e më radhë, pra këto gjëra sot janë, janë, janë të, të, qarta, shumë të qarta, jo më për një besimtar, po edhe për njërzit e rëndomët, Ma dinë në disa vende kjo as nuk nuk studiohet më si teori apo thonë se është turp, është turp më që kjo të merret si eh, material për të studiuar. Nuk mund të themi që është ndalu me me shku për gjuma me veshje sportive, por duhet të theksojmë diçka këtu që dita gjuma është një dite shënuar për besimtarët, ajo është festa javore. Besimtarët duhet mundohet në këtë ditë të, të dalë me paracitje sa më të bukur, të lahet, të vesh robat ma djep nëse do të kishte mundësi, kishte një, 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 një paltesha, specifike për e në kasë për ditë në gjuma, ose ku shkojnë në gjami. Ma tje për këtë rekomendon edhe uzimi profetit sallallahu ari vësillem. Po nëse nuk ishte e mundur e jo, pak të në roba me fja që tjenë serioze duke, se është një ditë feste, e njëri në ditën e fest, normalisht që mundohet për pishet, që dalë sa më bukur, sa më këndë, që më parfumoset, lahat, regulohet kjo ne nuk mund të themi që është ndaluar, por kjo është më e mira, kjo është. Me... A duhet të pasur parasysh që ato veshje të mos jenë të ngushta për atë ngjitur apo për atë. Patjetër, edhe të... kjo duhet duhet shikohet jo vetëm me fjalë ajo sportive, por edhe veshjet e tjera, rrobat e tjera duhet tjena, ajo të jenë ato të boz, me të gjera, rroba serioze që të karakterizohet muslimani si musliman me to. Mos të jenë rroba që un kam vrej disa nga nga vlezrit, ato zoti i shpërblef shumë mirë që vinë në xhamia e marrin pjesë por kur shkon atje me marra avdes atje me zi ngren këmbët për të marr avdes nga ngushtësia bile ka disa nga dietarë që edhe nda me fjalton në mozi i këtij personi është i papranueshëm në çonse rroba është në fjalë që të, të përshkon që të duken ijet e trupit e të duket në format e trupit në fjalë që, pra, që të jende e ngjitur mbas trupit pa duhet që të besimtarin në, mos po del para Zotit E ne du të kemi parasysh se është së ndusë, është mbreti brejti gjithësisë, në brejti universitë, është Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ne kur du dalim për një, një personalitetit malë, eh? mundohemi të regullohemi, të dalim sa më seriozë, eh? se përse po pare qitim e kërëndë, po po dalim për zotit. E ne du të mundohet të dalim në formën më të puhur. Mis Vaku është rënja e një drunëri Uh, unë nuk di se mund të ketë rënjë këtyre të kësaj uh, fjalë oi druri këtu në vendet tona, por në vendet arabe është një drum, më tepër ndoshta nga India merret kjo. Faktikisht kjo është shumë e dobishme, përmban një lëndë që është shumë e dobishme për uh, pastrimin e dhëmbëve, për ruajtjen e, e, e mishit të dhëmbëve, pra vërtet ka dobitë të madha. Noshta, ndoshta bë, me fjalë dobia atyre nuk as nuk diskutohet që është shumë më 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 ë shëndetësor se sa përdorimi i furçave apo pastave që kemi ne. Pra më sfaku për sa i përket pastërtisë së dhëmbëve dhe ruajtjes së shëndetit është vërtet po. Oh. Preferohet kjo të përdoret edhe nga aspekti fetar? Patyshim, patyshim, kjo është sunet. Ma dje profitiu sa u sinë lidhur me Mesuahun ka thënë, nëse nuk do të të vinte rond umetit tim, do t'i kisha urdhëruar ata që ta përdornin Mesuahun. <tri> Hoxhe krem avdiu në emisionin refleksione kuranore, si e lë komentimin e ajeteve të ndryshme gjatë të emisionit të ti. Ndërsa kësaj herë ka folur për ajetin 30, 31 dhe 32 nga surja fusilet. A e ndër të tjera është ta se njerëzit nuk kanë kompetence që të flasin për njëri tjetrin dhe të tregojnë se në cilin vend do të jenë në ahiret, a do të jenë në gjenet apo në gjenem, sepse kjo është kompetencë vetëm e zotit kriju mbrojtësit të botrave dhe të gjithësisë. Të shohim se çfarë sjell si kjo për mbledhje. Hadha al-Qur'an. Dy thot Allahu i madhruar, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim al alla takhafu wa tahzanu wa abshiru jannati allati kuntum tu'adun. Vërtet ata të cilët than Zoti ynë është Allahu, e pastaj qëndruan drejt në këtë, në këtë rrugë. Atyre do të vinë engjujt në momentin e vdekjes dhe do të thonë mos u friksoni e as mos u pikloni. Gëzohjuni, ne ju përgëzojmë juve me gjennetin i cili u është premtuar. Nahnu e u lia u kum fil hajati dunja o fil akhira. Ne jemi të afërmi tuaj në jetën e kësaj bote, por edhe në botën tjetër, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un për ju është përgatitur në atë xhennet ajo që do të dëshirojnë zemrat tuaja dhe do të dëshirojnë shpirtat tuaj do thonë çdo gjë që ju dëshironi e keni të gatshme dhe ajo ju pret në xhennet madje kjo do të jetë në vazhdimsi nuzulen min ghafurir rahim aty do të jeni të vendosur si dhurat nga ai i cili është shumë falës dhe shumë mëshirues. Këto janë pra ajetet dhe këto janë kuptimet e tyre në gjuhën shqipe. Ndërsa mësimet apo kuptimet më të thella që do të duhet i nxjerrnim nga këto ajete, patyshim se janë shumë të mëdha dhe njeriu edhe pse nganjëherë flet shumë rreth këtyre ajeteve dhe trajtimit që u bën këtyre ajeteve, me të vërtetë është i shpeshtë dhe është i shumëanshëm, mirë po prapse prap bindja është se nuk jemi në gjendje që të dalim në fond kuptimeve të këtyre ajeteve. Për arsye se me të vërtetë frymëzimi dhe inspirimi që ne përfitojmë prej këtyre ajeteve është shumë i madh dhe është i pashtershëm. Hadha quran që i pret besimtarët me fjalën ola tahzanu e as mosu pikloni njeriu friksohet nga e ardhmja dhe piklohet për të kaluarën friksohet a thua çfarë do të ndodhë me mua nesër dhe piklohet për atë që i ka kaluar dje dhe gjithsesi ky njerëz ka nevojë që kohë pas kohë të sigurohet me këto dy me këto dy garanci endrit i tregoj njeriu se nuk ke nevojë të friksohesh as nga çasti i vdekjes, as nga momentet që pasojnë jetën tënde pasi që të varrosesh, që i quajmë ne jeta në varreza. E as ke nevojë të friksohesh për momentet që e pasojnë ose që e e shoqërojnë momentin e ringjalljes. E kështu me radhë, e kështu me radhë. Ndërsa wala tahzanu mosu pikloni për atë që keni lanë mbrapa, mos u pikllas për familjen tënde, mos u pikllas për për, për pasurinë tënde, as për fëmijët, për arsye se ai që është kujdesur për ty gjatë jetës tënde, ai që të ka dhuruar gjithë atë që ke pasur, ai i cili po të merr ty tani, ai do të kujdeset për ata, për pasardhësit tu edhe për familjen tënde edhe për pasurinë tënde, e ai është Allahu fuqi i cili çdo gjë e ka në e ka në mbikëqyrje. Pastaj vazhdon përgëzimi vazhdon përgëzimi i, i engjëve në ato momente, u thonë, u e bëshiru bil gjenë në tille ti kun të mtu adun, dhe ne ju përgëzojmë, ose ju gëzohoni, përgadituni, se e keni fituar gjenetin i cili u ishte premtuar. Ai gjenet që u ishte premtuar njerëzve, është ai gjenet për cilin Allahu i madhruar, i ka thirur njerëzit që të vrapojnë drejt ti, që të nëzitojnë ka ai, që të mos u edhim sët as një gjë për ta fituar gjenetin. Nga se Allahu ka të reguar gjithashtu e ka prezentuar gjenetin para njerëzve, se gjërësia ati gjeneti është më e madhe se qjetë dhe toka, dërsa e është përgaditur për të devotshmit. Dhe besimtari e kalon jetën e ti, dherisa është gjallë, dherisa është i fuqishëm, dherisa ka mundësi të veproj, gjithë një në kërkim të gjenetit gjithë një në kërkim të asaj e cilë është finale, e cilën e ka kuptuar se i duhet. Nga se njerëzit, njerëzit nëzitojnë ka gjenneti, vetëm për shkak se e kanë kuptuar se kanë nevoj për gjennetin. Dhe disa të tjerë janë të shkujdes shumë dhe i gjennetit për arsye se nuk e kanë kuptuar se u duhet të gjenneti. Dhe besimtari dhe angazhohet, investon, mirë po kur njerë nuk e ndijen vetën të sigurt a ka fituar xhenetin apo jo. Dhe për këtë arsye, edhe për këtë ka nevojë që dikush i cili e di do t'i thot ti gëzoho se xheneti është përgatitur për ty. E kemi ne atë mundësi të themi një njëri tjetrit një gjë të tillë? Sigurisht se jo, për arsye se ne nuk e dim, nuk e dim për vete, asnjëri nga ne për vete nuk e di në e ka sigur të sigurt të xhenetin apo jo. E si ti themi tjetrit se ti je i garantuar me xhennet. Hadha al Obligimet që i kemi ndaj Allahut janë të pakta, janë të vogla. Edhe ato vepra shpesh herë kur i kryejm, kalim bëjmë, bëjm ndonjë lëshim, ndonjë gabim, të cilat pastaj i plotsojm. Shembull, nëse kemi gabuar në namaz me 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 servisej dhe ose me istighfar ose me kështu mera. Me këtë dua të them se veprat tona në krahasim me xhenetin janë shumë të vogla. Është është valut me pak vler për ta bler xhenetin. Mirë po, si ndodh pra që njeriu të jetë i përgëzuar me xhenet ose si si mund ta fitojë njeriu xhenetin? Njeriu do ta fitojë xhenetin në këtë formë. E bën maksimumin e asaj që është kërkuar prej tij, edhe pse ajo realisht ndoshta nuk mjafton për ta fituar xhenetin. Mirë po, ajo e vën në lëvizje rahmetin, mëshirën e Allahut fuqiplot, e pastaj mëshira e Allahut ja kompenzon njeriu të me xhennet. Thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam në hadithin cilën e shënojnë Buhariu dhe Muslimi nga transmetimi i Aishës radhiyallahu anha, në cilin çndron se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë se didu wa qaribu. Mundoheni t'ia çelloni, por edhe nëse nuk ia çelloni, aty ku duhet për afrojeni. Wa abshiru. Dhe atëherë rahatohuni dhe pritni shpërblimin. Fa innahu la yadkhulu fe innehu la ju dhkhilu ahaden ameluhu lë gjennete nga se asë njerin për njerëzve ve vë, për ajti nuk do ta shpije në gjennet i than wala ente ja Rasul Allah asë ti do tha asë ti nuk, nuk mund të bësh ve për atë mjaftushme mjavtuj për ty në gjennet tha wala ene illa ene jetë gham me illa ene jetë gham me Allahu bi rahmetim minhu o maghfira asë unë nuk mund të ameritoj gjennetin përvesh nëse Allahu më kaplonë me faljen e tij dhe me mëshirën. Me mëshirën e tij e kjo sigurisht do të ndodh me besimtarët të cilët i kanë kryer punët dhe obligimet e veta ashtu si ka kërkuar prej tyre Allahu i Madhruar. Ndërka që të ejten në emisionin orët edukative nga jetaj pegamberit Alehi Selam, Hojgjë Muhammed Dërmaku në zori mësime nga beteja e hendekut të cilave u bëri për mledhje në disa pika, të cilat pika unë jëftoj që të shojmë së bashko. Në gjarja e madhe e hendekut që njihet pra në historin e Muhammedit sallallahu aleyhi sallam, jeshkrimin e ti dhe biografin e ti, është një ngjarje që nuk mund të tekalohen mësimet e mëdha që nxirren nga ajo. Fillimisht do të dim dhe të përkujtojm për momentin se ishin çifutët ata, të cilët organizuan prej ides e deri tek e realizimi praktik i ballafaqimit me muslimanët ishin ata pra që shkuan te kurajshitët dhe në fakt jo vetëm be, fisi i Benin Nadir i cili veç ishte dëbuar nga vendbanimi për shkak të tradhtisë që kishin bërë më herët, të cilët i kemi përmendur, por ishte edhe fisi i Beni Qureidha ai i cili u inkorporua në këtë ngjarje të mashtrimit, në këtë ngjarje të mposhtjes ose tentimit për mposhtjen e muslimanëve dhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë rast. Andaj E gjithë kjo nuk mund të theksohet dhe të përmendet ndryshe përveç se i dërguari i Allahut është informuar dhe përmes ti të gjithë besimtarët në librin Allahut ku Allahu thotë wad kathirum min ahli alkitabi law law ja yardunukum an dinikum in istata'u është ambicie e pjestarve të librit, që posë që se gjenë mundësi ata të ju kthejnë juve, nga feja e juaj. Pra, që zbrapsin nga ajo që ju jeni në besim të pastër. Kan në fakt. Hasadan min indi anfusihim, kët e bëjnë nga xhelozia që e gjejnë ata në vetët e tyre. Duhet të kem parasysh se besimtarët që ndruan besnik në parimet e veta dhe nuk u mposhtën, nuk u dorzuan. Në të kundërtën mund të përmendim mësimin tjetër të radhës, i cili është parimi i punës në grupim. I dërguari sallallahu alaihi wasallam përfiton në këtë rast nga organizimi për të bërë punën e përbashkët, duke filluar nga konsultat që i bëri më parë se si të ballafaqojë me palën armike kur dëgjoi se ata do të jam mësuin Medinës, deri në marrjen e mësimeve, marjen e përvojave të popojve të tjerë, që të hapin hendekun dhe kjo nuk e pengoj asgjë të dërguarin sallallahu aleyhu sallem. Pra, mund të thuhet lirish se, ajo që është urtësi, ajo është gjë e humbur e besimtarit, atë aj e mërë ku të gjejë. Besimtari nuk do të bëj behane, nuk do të gjejë vrima, ose nuk do të brengoset për të mirën që e gjenë e cila është e mirë për te, se nuk do të amerte vetëm se është e filanit apo e fistekut. E jo, do të përfitohet prej përvoja dhe të të tjereve. Asë njëherë, islami nuk njohim më parë se në balafacim me palen armike e cila e rëthon një vend banim, të hapë hendek dhe në atë mënyr ata të zbrapë se shenë dhe të E, ktheheshin në shtëpit e tyre me humbje. Mirë po, kur Selman Farisiu dha përvojnë e ti përsiane, se ata kështu vepronin i dërguari sallallahu aleyhi vësallem, nuk hezitoj që ta mërë të këtë mësim. Dhe në këtë rast mund të thuhet se besimtarët përfitojnë i ashtë zakonisht mirë nga zbulimet, nga përvojat e sukseshme të të tjerve, që ju kanë të bëjnë me jetën e kësaj bote që nuk lidhen me adhurime, sepse adhurimet nuk ka mundësi të na mësojnë të tjerët, por ato na i mësojnë Allahu i plotë fëqeshëm. <të> Dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wa në atë iniciativë të madhe në hapjen e hendekut, u balafachua me skamje, u balafachua përveç temperaturave të ulta që mbretronin, gjatë hapjes të kanalit, sahabët kishin edhe një ndjenjë të madhe të urisë pasi që nuk kishte ushqim të mjaftueshëm për të. I dërguari sallallahu alaihi wasallam këtu do të shohim bereqetin që Allahu e çon dhe hadithet janë të shumta kur nga një kafsh e therrun ushqehen që të gjithë dhe betohen sahabët thotë të gjithë jemi ngopur dhe vallahi thotë ka pas nga mishi që ka mbetur për të adhën sadak të kështëpite e varfra. Fjallën bërë qëtë të respektuar vëlezër dhe motra shikues të ndëruar, kanë mundësi vetë muslimanët ta kuptojnë, ta besojnë dhe ta prijetojnë. Në fjallorët e besimtarëve të tjerë dhe njerëzve mos besimtarë, pra të cilët janë të dhënë shumë mas materializmit, fjala bereqet nuk ekziston. Ata nuk kanë se si ta përjetojnë ku një gjithë të tjilë nuk e besojnë. Dhe në fakt atyrë dhe nuk ju jepet një gjithë të tjilë. Me këtë rast i dërguar i sallallahu aleyhi vësallem, i kishtë eftuar që të gjithë që të mërë një pjesë të hanin nga kafsha e therur dhe ju kishtë të thënë afrohuni sepse Allahu qënë bereqet në këtë ushim nuk i dihet se ku është bereqeti në ushimin e besimtarit. Dhe aty ju thëtë se ushimi i dyve u mjaftën të treve, ushimi i treve ju mjaftën të katërve e kështu më radhë, dhe në fakt ata që të gjithë ngopën dhe që të gjithë pastaj bindën se kam betur ende, por ata nuk kanë se ku të ngopën. Ky është bereqeti dhe në fakt gjithë doherë kur besimtarët edhe në vendet tona kanë marë pjesë në luft, janë në gjendje që të përmendin mrekullitë të tilla që Allahu i plotfuqishëm i beqaton ata që punojnë për përhapjen e fjalës së Allahut të plotfuqishëm, ruajtjen e vendeve të tyre dhe kështu me radhë. Në emisionin në zërë e rësujës trajtuam temën e ditës në ndërkomtare kundër dhunës në daj gruës. Në studio me ne ishte hoqë se datë islami cili tha se islami garanton gjithoher të drejta të plota për gruan dhe e ngrit në pozitat më të larta. A i bërithirje që të gjithë burat por edhe gratë të kenë marveshjen në mes tyre dhe të mos hasin në keq kuptime për imtësi që nuk ja vlen që të flitet për to. Të ndjekim se qëfar thot për mbledhja e misionit zërëjërësies. Uh, sigurisht islami si që thamë edhe më parë, e ndalon dhunën në përgjithësi. Dhe ndoshta prej atyre teksteve fetarët cilat janë më të zëshme në këtë drejtim, janë pikrisht në raport me, me gruan. Për arsy se isami ë, është shpalur në një konë cilin ka mbretruar i Bota kur është shpal isami ka qenë vërtet në një dekadens shumë të madhe. Dhe si që nga përshkruan Kurani, një prej atyre skenave të të, të mërshme prej atyre inserteve tragjike të, të, të historisë njërzore, ishte edhe varrosja vajzave femrave për së gjallë. Dënë thotë, femra ishte e privuar edhe nga e drejta për jetë, nga e drejta mërën sishme e, e një qenje njërzore. Dhe nga këtu, Allahu Gjellewa Ala përshkruan e, arabet, e, jo, jo musliman, arabet idhujtarë të cilët, Uh, si të wa idha bushir ahaduhum bil untha, dhalla wajhuhu muswadun wa hua këdhim. Kër ndë njerët për tyre, i është dhën myjde, i është dhën uh, si hariqi, për lindjen e ndë vajze, dhalla wajhuhu muswadun, është nëzir, dhe në dzir, thot e ka marë mar këtë lajmë, se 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 diçka shumë e keqe, se si diçka i jashtë jashtëzakonish do të thotë e rënd për të, uh, dhe është munduar që atë mldhefin, atë mldhefin ta baj në vete. Pastaj ka menduar dy dy opsione siç përshkru e përshkruan Allahu në vejm. E yum sikuhu ala ala hunen am yadusuhu fi turab. Ata mbaj atë me turp, do të thotë femrën prezencën e saj e praninë sa në familje e kanë e, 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 ka konsideruar se si diçka turpshme apo ka menduar ajo që edhe është regjistruar se vërtet në historinë, që ta varros për së gjalli në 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 dhe. Isami nga këto ka punuar në drejtim që dhunën në raport me femrën të ashtu. Dhe me këtë rast, largimin nga shtrati, para se të është një loj trysnije, një loj presjoni, ndoshta e bën gruan që ajo të mendoj se veprimet e saja e kanë dëmtuar atë, sjelja saj jo e mirë, ka bërë që ajo të ndijë këtë vetëmi, apo ndoshta largimin nga shtrati, mund të ja përkëtoj asaj dhe të, keqen më të madhë shkurorzimin, që në rrasë se nuk jeme burë, në rrasë se nuk e dëgjën burën, mund të jetosht të rjetën kësisaj, në thotë kjo bëhet vetëm për të edukuar atë, dhe nuk bëhet në asë një moment për të në nënshmuar, për të në, nënvlerësuar atë. Për arsiu se me gjitha këto, nuk synohet, këta nuk janë hapa për të larguar, për janë hapa për për t'u afruar. Do të thotë qëllimi me këto nuk është që të largohen, që të ndahen me tyre, por janë që të gjejnë një rrugë, që të gjejnë një mënyrë, që të gjejnë një alternativë se si të afrohen një me tjetrin. E pastaj, nëse edhe kjo nuk vlen, atëherë Islami ka lejuar atë uh, rahjen e lehtë. Ajo që në këtë rast do të thotë uh, nuk është dhunë nuk është dhun. Pse nuk është dhun? Për arsye se janë ndaluar gjitha format e, e vrazhda, do thotë nuk nënkupton se nëse sa më ka lejuar që gruaja të të rrihet, po them thojza, se nuk e ka lejuar, kjo ka një kuptim siç do ta shohim. ë uh, Atëherë kanë ndaluar, do thotë se gruaja të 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 dëmtohet. Po padyshim misioni jon është i fokusuar në në zgjidhjen e problemeve të njerëzve. Isami ka arsë si një fejë cila më ndohët uh, që jetën shëqërore të ndërtoj mbi bazët mirë kuptimit, mbi bazët të, të reciprocitetit në kuptimit e saj se njerëzit për të kaluar një jetë lumë për duhet të, të ndërojnë njerë tjetërin. Dhe ne në vazhdim si, uh, uh, si përgjegjës për edukimin i njerëzve, ose se si njerëzit cilve në ashtë në ngarkuar kjo barë për të kumtuar uh, fjallën e Zotit, për të shuar në vend amanetin me të cilën i madhi Allah na ka obliguar, mendohemi në vazhdimsi që e, spari e, të largojmë ato bot kuptimet e gabuara të cilat i adresohen Isamit. Isami e, tek ne është shumë qenësore, shumë e në rëndësishme që njerëzit të bëjmë me dije se Isami nuk është një fe dhunës, nuk është një fe e kanxhikut, nuk është një fe e shpatës, por është një fe e mshirës, një fe e cila dhunën obligimet, e, imponimet në asë një nuk i preferon. Pastaj, e, normal, e, duke patur parasysh këtë metodologjin kuranore, duke patur parasysh këtë metodologjin profetike, mundohemi që ato zënkat, ato problemet cilat e gzistojnë në mesin njerëzën, ti zgjedhim më të mirë, ti zgjedhim në forma të cilat Allahu dhe i dërguari i Tij na kanë mësuar dhe e, normal se jemi në kontakt shumë me njerëz, njerëzit shumë kërkojnë ndihmën tonë, për arsye se tek e fundit këto gjën atë vërtetën e cila nuk anon absolutisht ka ka e pa apo ka forca, por anon vetëm ka ka drejtësia, anon ka e mira. Koncepte të ndryshme janë ato të cilat të trajtohen çdo të, të shtunë nga ora 20 nga Hoxh Enis Rama pra në tëftuarve të ti në studio, studentve të Universitetit të Prishtinës, a foli për konceptin e dituris në pjesën e dytë, në mësime të arta. Të shojmë se cilat janë ato. Së po thomë që dhe profesion, që dhe landë, për mes të sirës nesër, ki mundë si me i kontribu në mënyrë pozitive vendit tënë, poplit tënë, gjithë dhe shkrojnë nga e lanë që e ledzën, në qofës është në emër të Allahot, e motivuar nga besimi në Allahun, e motivuar nga përgjësia që kemi thënë në fillim atje, për gjë shkojnë kishë problem të ka Allahu Azjel, dhe ti e fetar, ti nuk e duke humë kohën që se lezën fizikën, kimi nuk e duke humë kohën, jo, të përkohën nëzë, i duke e shuzuar kohën pikresht me atë që të kanë garku Allahu Azjel. Ase njëzit nuk janë një ngjyrë, nuk janë një laj, apo, ma dhe potishtin të atit nuk do të funksionën të jeta, ne kemë nevoj edhe për një njëri që ndoshta luan profesionin ose rolin më të parancërim shëqëri, por jemi të nevojshin për ta. Nga se nuk funksionit apo ta. E mos të asin për njështë e dishme për profesora, për arsimtare, e kështë më ratë. Pra ndaj, pikrisht ajo që e përmenet të jasrit. Praktikisht duhet të adëshmëm njerëzve se qka është islami. Njerëz të janë lodhë me teori, janë lodhë me, janë lodhë me, me ligjerata, me premtime, me fjalë boshe janë lodh njerëz. Në kod u themi njerëzve se Islami garanton unitet në çështje të përqarë. Duhet praktikisht të unifikojmë të tregojmë se çështja islami Islamit na bashkon. Kod u themi njerëzve se Islami na stimulon për dijen që e në çështje suksesi në shkollat tona është i ulti dapt. është kja. Njerëz janë gup me premtime. Jan lodh dojnë me pa po fakte, praktika që i prekin. Unë e i themë se islami e stimulon për dhije. E ku e në ta? Qe ku janë? Qe nja, 2, 3, 4, 5, 10, 100, 200. se sli në punë e ti. Në do të thime se punësimi atyre që falen, garanton zhvillim të biznesit, për shkak të korrektësisë së edhe në punë, edhe përgjegjësisë së tyre tek arka që u ka besu. Por në qofë se vinë rasta që e praktike, që e rrënë këtë teori, është vështirë me rrënë besimin. Pra ndaj nësot për e shojmë, rrënimin e sistemit ekonomik, përëndimor, është duke u rrënu, ma dhjë në raporte që në vinë nga analist e ndryshëm, thuët se si duket i ka arë fundi sistemit ekonomik të, të pas luftës e dytë bëtënore. Ka si këtë se dini, pas të uvë se dytë botnore është instalu në sistem i ri ekonomik që ka garnu këtë zhvillim. Por ja dhaj po maskot, ja dhaj po bje në uj, dhe vinë zhidhen nga më të lojlojshmet, dhe shpeshare nuk kanë qarë janë të detyruar të kalojnë nga koncepti islam për ekonomin. Në islam, qka konzot borim i dijes? Borim i dijes, qka është? Kjo shumë rëndësishme nga sa dhe këtu del në pa veçantia e islamit për dijen. Dhe se është i plot. Në qovë se i referojemi thjerëzës, që po vratëm Koranit edhe Sunetit, që të nga tërgën kjo thjerëzë, se mbi islami e ndërtën diturin, atëre, pas një grumbullimi dhe selektimi dhe rregullimi do të vim në përfundim se burim i njohurive, se burim i informatave, burim i dijes në islam janë dy burime. Shpallja nga ana e Allahut që fatkeqësisht sot absolutisht për asnjë një në kërë burim i dijes. Po thëmë, për venin tonë dhe për përrendimorën, fatë vahim, shpallja, Allahu Gjallahu Ala i ka shpal disa njerëzve libra. Në ato libra ka mësime. Dhe ato mësime janë të mbushra me dituri dhe informata. Në kuran ka disa fakte historike, që nuk konsultohen absolut të shkrimi i historisë. Në kuran ka disa fakte të gjeografisë që nuk konsultohen të shkrimi libra të gjeografisë në Kur'an ka kjo ka kjo nuk konsultuan. Për ne muslimarve, Korani dhe suneti i pejgamberi së lalasarëm janë burem i pa zavënsushëm dhe i pa nashkallushëm për diturin. Beshme është e cila të bë njëri të dëbeshëm. Diturin e dëbeshme është e cila të pajton me Zotin, të afron të ka i manuar, të bën të përgjeshëm dhe të ndërgjeshëm për obligime që i kje përbalë Allah dhe përbalë shushnisë detyrë dobishme është atë që i kontribon dobishëm dhe pozitivisht shoqërisë. Andaj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Khairukum anfa'ukum lin-nas." Më miri për juve është ai që është më i dobishëm për të tjerët. Sa më shumë i bëjmë dobi njerëzve, aq më të mirë në Islam. Dhe kjo nën kupton detyrinë e dobishme. Detyria e cila Detyria e cila, kësaj spitom detyri, informata po i them. Ato janë informata, janë detyria ato informatorat të cilat e bën njeriu që ta përdor superioritetin që ka kanë të tjerë për t'i mashtruar këto sotëri në njëri është i shkathtë në ekonomi apo dhe dikush ka të zgjuar para nga baba i tij apo dhe këshkan i bën lajka e mashtron për ta fund biznes për t'i ja uzurpuar parat ajo që ka e dinë është informator në kod dije në kod dije njeriu që e keç përdor ditun e tij për ta dëmtu tjetrin. Çfarë do aspekti? Sa i thot, unë po i, i bëj dobi këtu. Po i këtu i bën dobi, po këtu i ka dëmtu, Në dituri se sill dëmtime nga çdo të kënd që është. Kjo është një dituri që Islami nuk e përmban dhe nuk, nuk dhe nuk thret për ta, Por dituri që bën dobi është ajo që thash buran nga ajo që ka thonë Zoti xhallahu ala. Iqra la za bëj falëzim. Bismi rabbikal ladhi khalaq. Ne amërtati, Shkoj këtu sa so bukur ka thënë Allah xhallahu në emër të atij, s'ka thon lexoje ato që Allah po ta shpall ty, që ti et vetëm Kurani burim i dijes, jo, po bismi rabbikal ladhi khalaq. Në emër të Allahut që ka krijuar, andaj Allah e ka zbrit Kur'anin, po ne ka kriju kët ligj, kët ligj atë ligj, andaj zbuloj ato ligje, promovoj ato ligje në emër të Allahut të mëdhuar. <të> Ndërkaq, të kemisioni Islami dhe Shoqëria u trajtua tema Toleranca Islame nga hojgjë sedat Islami, i cilis qaroj se si e paracet kurani tolerancë në dërmjet njerëzve, si në aspektin e kshilimit, ashtu në aspektin e ndimesës, por edhe në aspektet e tjera që janë shumë të rëndësishme për jetën e njerëjut. Të shojmë se qëfar është Toleranca Islame. Mm -hmm. mm -hmm. Islami edhe pse është një fejnë, e cila reflekton tolerancë, reflekton humanitet, është fe e paqes dhe e harmonisë. Me gjithat, ata kohët në vazhdimsi për munges tolerancë. Kjo në radhët parë përshka të mëris dhe inateve, në të thotë fanatizmit të i tharve të feve tjera, dhe në radhët të dytë mjerisht, edhe përshka këtë kaç kuptimeve dhe kaç interpretimeve të disa prej muslimanëve. Sot bashkarisht me ju të nderuar vëllezër dhe motra, do të diskutojmë për kitazi me një element, një veçori, një karakteristikë islamë e cila ka të bëjë me mesatarin. Për të parë se sot pabazë, sot pavlefshme janë ato akuza që i atribohen Islamit ndërsa ai është i, pa, pastër për tyre, se dhe për të parë se sa të gabuara janë ato qëndrime dhe ato interpretime të disa prej individëve të caktuar. Mesataria nën kupton zgjedhjen apo pozicionimin qëndrime ndërmjet dy ekstremiteteve të gabuara. Ajo paraqet dhe reflekton vetëm ajo që është e vërtet, ajo që është më e peshuara, ajo që është më e matura. <totot> në Kuran, Allahu Gjelle wa Ala, këtë madje e siel edhe në form figurative. Allahu tëtë, wa la te gjë al jedëke magluleten ala onukik, wa la te bësut ha kullel bast, fëtëtëk u dhe me lumen mëhsura. Thëtë Allahu dhe ti mos e lidhë dorën pas qafe, mos u bë dorë shtrenguës, mos u bë kopratës, por edhe mos e shtri dorën tënde tërsisht, të ndë tërsisht, fëtëtëk u dhe me lumen mëhsura, e që pas taj të përfundosh, të ngelesh, se qërtuos dhe të qërtuos i vetë vetës. Për arsye se ndëruar vëllazër në, në kët ajet kuranor e jo rastësisht i madhi Allah xhallahu ala kët gjë sjell në kët formë figurative. Për arsye se fjala hasir në gjuhën arabe në kët ajet do të thotë se ka ardh feta qodë malumun mahsura që ti të, të ngelër si qërtuës dhe, dhe i, i pafuqishëm, kjo fjalë në gjuhën arabe në nënkuptan në një kafsh, e cila përshkak të barës së rëndë, përshkak të ngarkesës së madhe, nuk mund të vazhdoj rrugën tutje, do në thotë, ndalët dhe blokohet. Allahu Gjellewara kërkojnë nga njeri ju që të mos jetë kopratës, të ndihmoj njerëzit, të ju bëjmë njerëzve, por kërkon edhe nga aji që të mos japë shumë, për arsye se kjo mund ta dëmtoj atë deri në atmos sa që të ngeli varfër, të ngel ndoshta se i nevojshëm për për lëmoshat, për sadakat e tjerëve, apo edhe të mos mund të vazhdoj punët e, e tij apo afarizmin biznesin biznesin e tij. <të> është thënja Muhammedi të rejhi salatu vë për kitazi me ata tre veta të cilat të cilat u interesuan për adhurimin e Muhammedit alayhi salatu vesselam. Erdhën në shtëpi në dhomat e grave të tij dhe u interesuan për adhurimin. Pyetën se si falet Muhammedi alayhi salatu vesselam dhe sa falet ai. Kur u njoftuan me këtë traditë Muhamedit alayhi salatu vesselam atë ndjen një mangësi në vete. Ndjen se sikur ata nuk kanë bërë sa duhet. Andaj vendosen se cili prej tyre vendosi që të shquhet për diçka me, cilen, me të mendon mendonte se do të arrin atë at knatsin e madh të Allahut xhallahu ala do të arrin xhenetin Allahut xhallahu Gjellewa Alam I pari prej tyre Tham se un Do të falem natën Do të fali namaz natë Dhe kur nuk do të flej. I dyti tha Se un do të agjeroj Në vazhdim gjatë Gjatër kohës Kur as një dit nuk do të alë Pajëruar Ndërsa i treti Mendoj se Ajo që paracet barjerë penges për të në adhurim është martesa. Kështu që mendoj që një herë për gjithmon të largohet prej gruas së ti. Pegamber Alehi Salatu Sera me të arë në shtëpi, o njoftua me qëndrimet e këtyre njerëzve. O njoftua se këta njerëz kanë vendosur që dhe veprojnë kësisaj. Pra nëjë pegamber Alehi Salatu Sera me duke u përkujtuar faktin se ai është gjithsesi më i devotshëm se ata. Se ai po kështo e një Allahun më mirë se ata, u tha se ai falet dhe pushon. Do thot fal namaz natë, por ka raste edhe kur pushon. Ai agjeron, por ka edhe ditë në të cilat nuk agjeron. Dhe se ai nuk i largohet asaj që është njerëzore pra martesës martesës me gra. Madje Muhamedi alayhi salatu vesselam përderisa përshkroi kët rrugë, përderisa përshkroi kët mesatare. Në anën tjetër kërcnoi se çdo devijim, çdo ekstremitet, çdo largim nga kjo paraqet në fakt largim nga tradita e tij, nga ajo që është normale në në Islam. E eh, një orë më parë, shiku e së të ndëruar, pa të rastin të shi një emisionin më të ri që erdi në PIS TV. Fjallë është për kuvendet e urtësis që vjen nga hojgj e krema vdiu, që do transmito të transmitohet të gjithë të djelë nga ora njëzet. Dytëftuarit e parë në këtë emision ishin hojgjalarët Alaudina Bazi dhe Enes Goga. Të ndjekim për mbledhin. Historia islame Ofron mundësin që ata që i çasen në mënyrë korrekte të përfitojnë nga përjetimet, përvoja, madje edhe të arriturat e atyre që kaluan. Ajo pjesë që trajton jetën e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam paduhem se është pjesa më e ndritur e historisë islame, madje duke përfshirë këtu edhe atë të lashtën. Për arsye se jeta veprimtaria dhe, dhe tradita e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam ka qenë dhe vazhdon të mbetet burim frymëzimi dhe inspirimi për brezat e besimtarëve musliman gjatë gjithë kohës. Hijrëti që është një prej ngjarjeve shumë të rëndësishme në historinë e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam ishte fyerja dhe kthimi i madh që ndodhi në rrjedhën e historisë për cilin jemi duke folur, pra, historis njerëzore dhe asaj islamin në kohën e të dërguarit sallallahu aleyhi ve Por, do të themi se edhe zhvillimet e më të tjeshme janë varur dhe janë bërë si pasoj dhe rjedhoj e këti këthimit të madhë me rastin e nxarjes së hijgjeretit. Me të vërtet, zgjedhja e vendit ku i dërguar i Allahut, lafdrimi dhe pasha që është në bitë, do tjetë me dinja, do thotë vendin në cilën do të bëj hijgjeretin, Uh, ishte një zgjedhje nga ana e Zotit Madhreshëm. Pra nuk ishte një uh, zgjedhje që është uh, ndërtuar në bazë të ai ishte zgjedhje e çastit Nuk, a, ishte, po, pa, po, nuk ishte po, po, nuk kishte zgjedhje të çastit për, për atë deshta deshta më ardë thotë në këtë pikë për arsye se tregohet në një në një hadith të pejgamberit tonë Muhamedi lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të se ai me një rast para se ta bënte hijretin zgjohet në mëngjes edhe thotë më është dëftuar më është sqaruar vendi ku do ta bëjmë migrimin do thotë hijretin dhe, thot, dhe ai është vendi i ku rriten palmat në mes të dy kodrave të zeza dhe nga ky hadith ashtu siç vërtetohet në një në një hadith tjetër i dërguar dërguari Allahut në fillim të të shpalljes nuk e ka pas parasysh shumë qartë se ku do të jetë do të thotë destinimi i tij, do të thotë migrimi i tij në formë të tretë. Ka pasur të qartë se do të dëbohej, do të deportohej po, nga vendi i tij. Po, e ka pasur të qartë të që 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 me o, para lajmërimit në në para Kjo, kjo vrehet qartë pa. për arsye se madje edhe kjo ka qenë tradit e krejt, po thuaj se shumë të dërguarve që në balavacimet e tyre me popujt, apo gjatë thirjes që e kanë zhvillu ata në, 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 në fene pastër, janë detyru, po thuaj se shumë pejgamber, duke fillu prej Ibrahimit a.s. Musaj a.s. Jusufi a.s. Salihu a.s. E kështu me radhë, shumë të dërguar janë detyru të, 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 të tërhiqen, apo të shpërngun nga një vend në vend një tjetër. <homogeneous> Dhe këtu e, gjatë tërë kësaj kohë, kësaj periudhe, e, kjo shoqërohet edhe me mërkulli, Ktu ndodh tani edhe një mërkulli në mesin e mërkullive, ku pejgamberi alesam duke dal, domthonë e merr një grusht dhë, e merr një grusht dhë, lexon disa ajete prej Kur'anit edhe u ah, u ahudh të pafeve, dhe ata i, i kap dhe i kaplon një gjumë i rond. Edhe pastaj pejgamberi alesam del lirshëm bashkohet me shoqërusin e tij me Abubekrin ndërsa Ali u Aliu radiallahu anhu mbetet aty edhe ai do të thonë i bindur se nuk do ta godet asgjë për shkak se shokët e pejgamberit alayhis kanë qenë të edukuar dhe të bindur në atë formë saqë kur pejgamberi alayhis u ka kërkuar diçka ose u ka dhënë ndonjë detyrë ata e kanë ditë se ashtu do të ndodhë këtu është kjo është edhe një prej veçorive që sigurisht gjeneratën dhe brezin e sahabeve e dallon prej gjeneratave tjera dhe jo rastësisht Allahu te bareku te ala i ka zgjedhë ata me qen e shpalljes dhe shoqërusit e pejgamberit e sam, e pastaj pejgamberit e sam e vazhdon, domethënë, sikur ka në hadithet e vërteta, udhtimin e ka bën natën, domethënë, para se të kalojmë te udhtimi, unë këtu do të shtoja se e, komploti që kanë thurur moshrekt për të vrarë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam është edhe një dëshmi shtesë se me të vërtetë planin e emigrimit i dërguar i sallallahu alejhi wasallam e ka bërë në diskrecion të plot Saqë edhe ata armiqtë e tij ne e dimë se njerëzit kur janë të armiqsuar, ndoshta armisht kujdesen më shumë për lajmet e e, e këti që dëshirojnë ti bëjnë keç se sa çdo kusht tjetër. Megjithatë edhe ata nuk e kanë pas të ditur se i dërguar sallallahu alejhi selam po për përgatiten ato momente të emigroj. Nga se sigurt takshindit, ne logjikisht do të mund të përfundonim se pse të shkojnë ta ta sulmojnë shtëpi, do të mund t'i bënin një prit diku në rrugë. Shikues të ndëruar, pam edhe këtë përmledhe nga misioni ku vendet e urtësis, ndërka që e përgëzojmë hoxhën e krem avdiu, duke dëshiruar punë të mbarë që të edhe dhe mëtej në këtë emision me tëftuarit e ti. Me shpes që ju mbetë të knasur me këtë përmbledhe të kolajgjit të sotëm, unë ju përshëndes dhe juftoj që të nëndiqni edhe herëve të tjera dhe lëm takimin ton të radhës të djelen që vjen me lejën e Zotit nga ora 21. Dere atëherë, eselamu alaikum dhe mirë mbetëshi.